Jashtë zgjedhor. Jo është para zgjedhjeve. Pas zgjedhjeve, ku shkoi gjykata për të parë provat, makina ishte mbushur me kartë identiteti, me para dhe me lista votuesish. Ky prokurori nga Elbasani u bë prokuror i Spakut. Kemi rastin e kryetarit bashkisë Simars, i cili doli kryeministri një avrjesht dhe natën që do arrestonin nga studio Fevziut, bëri thirrje dhe kërcënim hapur që ai njeri nuk duhet të jetë kryetar bashkisë Nimar. Pas një ore arrestuan forca speciale në flagrancë me dëmek, ai ishte në lokal. Për shkak të asaj që tha kryeministri? Pa tjetër, sepse dhe provat gjatë gjyqit, nuk ishte asnjë provë. Kryeministri nga studio televizive mund të përmend dikën dhe Spaku reagon dhe arreston? Policia në këtë rast. Policia, po. Spaku vjen më mbrapa në thurje në një akt akuze banale, gjykata që dënoi pas një prove të tjera. Ka ndër rast tjetër që është rastim. Dhe i kolegu tim Andi Bushat në zgjedhjet 2021-shit. Ne publikojmë një material ekskluziv në përmjet të cilit ishin disa po ne zgjodhim një dotone të dhënat personale qytetarëve shqiptar merreshin nga Akshi, që është kompania e statistikave që kemi ne që bletë to, dhe përdoreshin hapur nga Bashkia e Tiranës dhe Partia Socialiste. Ata ishin online me të dhënat e shtetit dhe i përdornin për qëllime elektorale. Për të ndikuar të ta që të votojnë për Partinë Socialiste. Unë isha i bindur që me publikimin e saj, isha i bindur 1000000% që Spaku do të çonte një njerëz ke PS-ja, do gjendet sa kompjuter e lënë gjurmë dhe kjo histori do bënte bujë dhe lajmi jon do kishte i vlerë. Ata erdhën ke zyrat tona. Po. Dhe kërkuan ta merrnin kompjuterat dhe telefonut. Ndërhyri gjykata e Strasburgut, sepse qëllimi i Spakut, sepse ne na morëm më pandehur bë gjyqi, tjetër qëllimi i Spakut ishte kush ju ka dhënë ju këtë. Mirë, po me gjithë partia të zgjidhni spionin. Spaku ju po thoni se ka ndikim politik mbi Spakun. Ndikim është fjalë e butë. Po them ka kontroll mbi Spakun. Po patjetër që ka kontroll. Shikoni çështjet që hapen. Dhe i bie pra, kontroll. Un po nga, them që për procedurë. Nga kush kontrolli tash? Nga pushteti, normal. Nga Partia Socialiste. Nga Edi Rama. Ministrat të së cilës po përfundojnë prapa grillave. Mehmet Sheu, Kadri Azbiu, Beqir Balluku, i këpusta shoku e nve rrugës, Arani Çela prokuror ishte. Edi Rama është dhe i dënon, i ri, po pa dhe tjetër, do haj dhe sakrifikon shokët. Do haj dhe kokat e të shokëve të vet, po normal se u bë 12 vjet pushtet, do edhe katër tjera. Edhe Veliajn mund ta Velia nuk e besoj. Un kam qenë gjithmonë partizan që Spaku nuk do guxojë të shkojë ke Velia sepse dhe Velia përfaqëson një lloj pushteti në kupolën e lartë Partisë Socialiste, nëpërmjet njerëzve të tjerë etj. Ka dhe ai ndikim e vet mbi Spak, ka prokuror caktuar që njihen në rrethet ngushta që janë të afërt me Arion Velin. Po ta mora rastin e gazetarëve, rastin ton konkret sepse dyryrë gjyqi i Strasburgut që qyti skandal dhe ndërpreu. Do un gjyq kanë kërkuar vetëm gjë Spakut. Ora, ne me gjykatë Strasburgut jemi të mbrojtur, nuk e tregojmë burimin. Ju a ka mundësi të hetoni tek Partia Socialiste ku i kanë gjetur këto? E lanë, u mbyll gjërat dhe kaloni për korridoran siku. Dhe tjetra, kjo është statistikë dhe e fundit. Ky Spaku i tmerrshëm i amerikanëve që tha avokati po i tmerron të gjithë etj etj. Me statistika, nga dita e krijimit të Spakut deri më sot, kanë dalë dhe janë kryer aferat më të mëdhaja korruptive që ka ndodhur ndonjëherë. Inceneratori i Tiranës u bë me Spak të krijuar. Një. Kjo i bie se nuk po friksohen nga Spaku. Kompania 5D dhe një kompani tjetër e bashkisë kanë vjedhur miliona e miliona euro mbas krijimit të Spakut. Ja, a duhet të thoni dyshohet se kanë vjedhur se po i akuzojnë sërish? Sipas Spakut, unë i referohem Spakut. Nuk po them vendimin e gjykatës. Spaku i akuzon për këtë gjë. Pra të gjitha këto kanë ndodhur vetëm në periudhën mbas Spakut. Kjo tregon që jo vetëm Spaku nuk trëm, por ndoshta jep ka dhe zemër. Jo se janë trëm për Armand. Po po e shoh. Janë trëm po prek më. Po po po. Këto bashkisë janë trëm. Unë futem çdo ditë në zyra institucionash dhe dëgjoj. Dhe unë futem kështu më. Dëgjoj një ka një kuriozitet. Pra ato po e trajtojmë më se ka mbri Jehona. Por të gjithë më drejtohen dhe më pyesin. Jehona mbrin, po faktet janë këto që po them. Ju janë të trembur, Mandi, janë të trembur. Ishte sigurt që. Më fal, ai shumë janë trembur Samin, ish ministri i shëndetësisë, që ishte në hetim i deklaruar. Edhe ai është i trembur. Po pra, ju komunikua akuza për koncesionin shpërdorim detyre, nuk e di çfarë vënë. E vendosën. E vënë në hetim, e morën të pandehur dhe e kapën duke folur për të vjedhur ca lekë tjera te agjencia që drejtonte nëpërmjet shoferit vet dhe i çonte ke restoranti që kishte në Tiranë. Pra dhe duke qenë në hetim ai vazhdonte thoshte sa ditë jam.
Mirë. Domthon, aq shumë janë trembur. Hazarder, hazarder. Ora, nuk është hazarder, më është, i themi llaf tjetër në der mbrapa, po se nuk kanë frikë. Mirë, un kam shtruar edhe pyetjen